si të përcjellësh ndjenjat e bukura nga zemra, vajza dhe mbela. Zemra jon është një det i pafund, ku ndjenjat lindrojnë si anije. Ajo që na bën më të veçantë është ndjenja e dashurisë, e cila është e pavlefshme dhe e pafund. Ajo na bën të ndihemi të veçantë, të çmuar dhe të rëndësishëm. Ndonjëherë ndihemi si të shtypur nga pesha e ndjenjave tona. Por, ndjenjat janë gjëja më e bukur që kemi. Ato na bëjnë të ndihemi të gjallë dhe të plotë. Ato na bëjnë të ndihemi si të veçantë dhe të rëndësishëm. Dashuria është ndjenja më e fuqishme që ka. Ajo është shpirti ynë, është zemra jonë, është jeta jonë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të gjallë, të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Kur jemi të dashuruar, ndjenjat tona janë më të forta se kur. Ata janë si një det i egër, i cili nuk mund të kontrollohet. Ata janë si një zjarr që nuk mund të shuhet. Por, dashuria nuk është vetëm ndjenja e bukur. Ajo është edhe sfida dhe sakrifica. Është angazhimi dhe përkushtimi. Është përgjegjësia dhe respekti. Dashuria është ndjenja më e fuqishme që ka. Ajo është shpirti ynë, është zemra jonë, është jeta jonë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të gjallë, të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Në dashuri nuk ka vend për egoizëm. Nuk ka vend për ndjenja negative. Vetëm dashuria mund të shërojë zemrat tona dhe të na bëjë të ndihemi të plotë. Dashuria është forca më e madhe në botë. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Ajo është ajo që na bën të jemi më të veçantë dhe më të rëndësishëm. Në fund të fundit, dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të lumtur dhe më të plotë. Dashuria është forca më e madhe në botë. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Ajo është ajo që na bën të jemi më të veçantë dhe më të rëndësishëm. Dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Dashuria është forca më e madhe në botë. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Ajo është ajo që na bën të jemi më të veçantë dhe më të rëndësishëm. Në fund të fundit, dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Në fund të fundit, dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Në fund të fundit, dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Në fund të fundit, dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë. Në fund të fundit, dashuria është ajo që na bën të ndihemi të gjallë. Ajo është ajo që na bën të ndihemi të veçantë dhe të rëndësishëm. Ajo është ajo që na bën të jemi më të mirë, më të lumtur dhe më të plotë.